in the river. In the river, 32 ounces. In the river, colleague. Jemi të gjithë ndjeni se u bë çështje publike. Disa ditë më parë, një ngjarje, aksident rrugor në Veridh, që u pasua pastaj me një aksident tjetër në jug të vendit, ku humbën jetën disa qytetarë. Aksidentet të tilla kanë ndodhur thuajse në mënyrë ciklike në vendin tonë. Motivet janë të shumta, duke filluar nga cilësia rrugëve, sinjalistika, mos respektimi rregullave të qarkullimit rrugor, edukata e drejtuesve të mjeteve, dhe vetë aksidentet madje kanë shërbyer si motive në vetvete për të ardhur këtu dhe për të bërë politik me to. Po në fakt, ajo që kemi bërë me sukses është që në 23 vjet, po veçanërisht në 8 vitet e fundit, kemi dështuar të merremi seriozisht me çështjen e aksidenteve. Kemi dështuar të merremi seriozisht me sigurinë rrugore, kemi dështuar të merremi seriozisht me parandalimin e pasojave të rënda për shëndetin e njerëzit, apo akoma më keq pasojave fatale për jetën e qytetarëve. Unë mund të bëj dakord që çdo ngjarje që ndodh jashtë saj sallë shërbej si motiv për opozitën sot, nesër, për të bërë politik. Por nuk mund bie dakord që çdo motiv ose çdo ngjarje që ndodh jashtë saj salle që shërben si incentiv për qeverinë për të ndërtuar një sistem masash dhe mekanizmash si paketa e sigurisë rrugore që kemi prezantuar ne. Për të garantuar në mënyrë sistematike, integrale dhe mbi të gjitha të qëndrueshme sigurinë rrugore, jetën e qytetarëve, jetën e kalimtarëve, jetën e drejtuesve të mjeteve. Nuk e kuptoj si kjo nuk mund të shërbej për opozitën, fundja për të bërë bashkë se jetën e qytetarëve po garantojmë. Ne e dim që situata e aksidenteve, humbja e jetëve, pasojat e rënda për shëndetin, janë një çështje madhore në këtë vend, alarmante madje. Kemi trashëguar të gjitha motivet pse aksidentet në vendin tonë dhe humbja e jetëve dhe pasojat e rënda në shëndet për qytetarët shqiptarë janë shumë më të larta se sa norma mesatare në rajon dhe në bashkimin evropian. Në vendin tonë, vetëm vjetë, kanë humbur jetën gati 300 qytetarë. Dhe si askund në vendet e tjera të rajonit dhe të Europës, 1/3 e këtyre aksidenteve janë aksident makinë me kalimtar. Nuk ndodh në asnjë vend. Në qoftë se në vendet e tjera humbasin jetën për shkak të aksidentit ndërmjet makinës dhe makinës, vetëm në Shqipëri ndodh kaq shumë të humbasin jetën qytetarët në një aksident ku përfshihet një kalimtar pa makinë dhe një makinë. Dhe ndërkohë ne kemi edhe raste fatale të humbjes jetëve njerëzve apo pasojave të rënda për shëndetin nga mjetet cilat nuk përmbushin asnjë standard sigurie lidhur me transportin publik. Janë këto arsyet pse qeveria prezantoi fillimisht në një aktivitet ku ftuan të gjithë partnerët, ku ftua shoqëria civile, ku ftuan ekspertët e pavarur për të ndërtuar më në fund, pas 23 vjetësh, paketën më të plot për sigurinë rrugore. Mos e përshëndesni, në qoftë se nuk keni ndërmend t'i jepni kredo, sepse kështu mendoni se jepni kredo qeverisë. Po doni mos u bëni as pjesë, por të paktën mos ulmoni në mënyrë të verbër atë që bën qeveria për të garantuar sigurinë rrugore dhe fundja jetën e qytetarëve. Lam kohë në dispozicion pas prezantimit paketës për konsultim me publikun e gjerë, sepse ne mendojmë që siguria rrugore nuk është vetëm çështje e qeverisë, nuk është vetëm çështje e parlamentit, nuk është vetëm çështje institucionale, por mbi të gjitha është çështje e shoqërisë,
qytetarët në radhë të parë me edukimin dhe edukatën qytetare dhe pastaj institucionet në tërsinë vet. Pasi lajm kohë e prezantuam këtë paketë në mënyrë definitive për t'ia prezantuar formalisht edhe qeverisë, edhe parlamentit për miratim. Aty ku duhet këtë ndryshime të akteve, aty ku duhet këtë ndryshime ligjore që do prezantohen në parlament. Kjo është paketa masave që kemi prezantuar, duke filluar nga rrugët, cilësia e tyre, siguria e rrugëve, sinjalistika në rrugë, nga formimi dhe edukata qytetare, nga shkollimi fëmijëve dhe brezave që do rriten dhe që duhet rriten me respektimin e rrugës, me respektimin e kalimtarit, me respektimin e mjetit, deri te masat penalizuese për drejtuesit e mjeteve, të cilët nuk respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor me pasoja të rënda për shëndetin ose fatale për jetën e qytetarëve. Ne nuk po mburremi me paketën që kemi prezantuar. Edhe pse po bëjmë atë që nuk është bërë në 23 vjet, dhe pse po bëjmë atë që ju nuk bët në 8 vjet. Dhe këtë e bëjmë për shkak të vetdijes tonë politike po mbi të gjitha qytetare, sepse kjo është një çështje, pa çështje aksidenteve dhe parandalimit të pasojave që vijnë për shkak të aksidenteve, është një çështje që askush nga ne nuk mund të mburret. Por ama, bëuni ne ju të vetdijshëm dhe kuptojeni që lufta jonë e përbashkët me shoqërinë për të parandaluar aksidentet dhe humbjet e jetëve të qytetarëve shqiptar nuk mund të jetë me dallime politike, se aksidentet nuk njohin ngjyra politike. Siç nuk mund të jenë as fush për betejë politike, apo për përfitime politike. Shpesh kam dëgjuar ish kryeministrin, madje ka arritur deri në pikën sa ka thënë në rrugën Tiranë-Shkodër, do vendosim nga një policë për kilometrë se ka shumë aksidente. Nuk është zgjidhje kjo dhe ju e dini. Edhe ne nuk kemi ardhur këtu me këto masa qesharake, por kemi përgatitur një plan të plot për ta zgjidhur në mënyrë qëndrueshme dhe definitive çështjen e sigurisë rrugore. Duke filluar nga rruga, nga formimi, nga edukata, nga sinjalistika, deri te penalizimi. Dhe sigurisht, për sa kohë, ju nuk arrestuat askënd nga drejtuesit e mjeteve, në 8 vite, për drejtim të mjetit pa patent, apo në gjendje dehur, ne në 4 muaj kemi arrestuar 660 drejtues mjeti, që kanë drejtuar mjetin pa patent ose në gjendje dehur. Kjo është çështja. Dhe nga 660, vetëm 81 janë dënuar dhe nga gjykata. Dhe prandaj do sjellim parlament rritjen e dyshemes dënimit për ata që nuk janë vetëm shkelca të rregullave të qarkullimit rrugor, por janë njerëz që drejtojnë praktikisht një armë, si që shëndrohet makina kur drejtohet nga një njeri pa patent ose në gjendje dehur, akoma më keq. Dhe të vim të çështja e furgonëve, e mjeteve të pa destinuara për transport ndër urban. Situata që gjendemi është një situatë fakti, jo situatë ligjore. Situatë fakti që ka degraduar për shkak se ju nuk keni marrë asnjë masë në 8 vjetë. Po e them që në fillim, nuk janë 21.000 operator qofshin dhe të palishëm. Të lishëm jo, si që thonë ju, sepse si pas që këllës, diku në total janë gjithsej 20.000 licencime. Ska se si tjenë 21.000 këta të transportit. Por edhe duke i logaritur ata që punojnë në mënyrë të palishme sot, nuk janë 21.000. Janë shumë herë më pak. E para. E dyta, bëhet fjalë për një transport që nuk ofron asnjë kusht sigurie. Bëhet fjalë për një transport që është dëmtuar edhe nga pikpamja e tregut, edhe nga pikpamja e sigurisë rrugore. Dhe bëhet fjalë për një fush që duhet kthyer në shinat e lishmërisë. Mos abuzoni duke thënë urdhër i ministrit. Jo më jo, e parashikon ligji. E ka parashikuar edhe në kohën kur ishit ju, pavarësisht se ju dështuat ta zbatonit ligjin. Dhe çfarë do na thonit? Po naftoni mos ta zbatojmë asnjë ligjin. Po naftoni të mbyllim dhe ne sytë dhe t'i lëmë shqiptarët të vuajnë edhe pasigurinë rrugore, edhe cilësinë
dramatike të shërbimit transportit urban dhe transportit ndër qytetas dhe pasaj dhe tregun e dëmtuar për këtë shkak. Jo, ne nuk po ecim vetëm me masa sankcionuese për të ndaluar transportin me furgon, por po ecim me masa të planizuara për të ndërtuar një model të ri të transportit ndër qytetas. Ky është qëllimi ynë, nuk është qëllimi ynë ndalojmë. Sot po, po ndalojmë dhe po ja u përsëris. Po ndalojmë mjetet që zhvillojnë transport ndër qytetas në mënyrë të pa licencuar dhe do i ndalojmë. Dhe në vijim, së bashku me operatorët e licencuar si shërbim taksi, do merremi për të ndërtuar bashkë me ata modelin e ri të transportit ndër qytetas. Sepse ndërkohë kur shoqëria ecën me hapa galopant në epokën e digitalizimit, ne nuk mund të pranojmë që të ketë mjetet të transportit ndër qytetas që nuk përmbushin asë një kriter. Qovë dhe si aji mjeti në kukës që u përplasë për shkak të mos përmbushjes së kushteve të sigurisë. Ja, pa kjo është çështja. Ne këtë duam të adresojmë. Ju mund të ftoni këdo në protest, kjo nuk ka lidhje. Por ama, hapni sytë, dhe bëni çështë mundur, aq pak sa mund tjetë mundur në kapacitetin tuaj si opozit, për të bashkuar me shoqërinë për të garantuar sigurinë e jetës dhe të shëndetit të qytetarëve. Ne jemi shumë të vendosur, nesër bashkë me Ministrin e Transporteve, kemi ftuar përfaqësit e operatorëve të ligjshëm në takim. Dhe bashkë me ta, do ndërtojmë modelin e ri të transportit ndër qytetas. Sepse ne mendojmë që shoqërisht të gjithë bashkë, duhet i dalim për para dhe të marim hapa konkret në kuadër të garancisë për jetën e qytetarëve, për shëndetin e qytetarëve dhe për standardet më moderne në transportin ndërurban. Ju faleminderit.